që të them se me detyron të përsëris përgjigjen pa diskutim që unë do t'jem në garë të hapur dhe ftoj cilindo koleg deputet, jo deputet që dëshon të garoj është i mirë pritur në një garë të hapur të ndershme me rregulla. Nga ana tjetër, i ftoj ata që kanë dorëmen të kandidojnë, të krijojnë ekipin, të përcaktojnë çfarë rregullash duhen dhe dëshrojnë, dhe do të jetë, i garantoj që do të jetë gara më e hapur që ka ndodhur ndonjëherë. Por tani të themi që nuk mund të ketë, nuk vendosë më Sali Berisha për vetën e ti. Vendosin 6 marsi, vendosin një lëvizje që filloi unike në lojnë e saj, ku antarësia merë në dorë fatin e partisë. Pra antarësia ka në dorë dhe fatin tim. Kjo është të vërteta.